Ju lutem të thrisni lëndën, ju lutem, sekretarja. Kjo është rasti IT 04-82-T, prokuroria kundër Ljubi Boshkoski dhe Johan Tarçulovski. Që ka të si? The chamber is sitting. Kjo dhomë është mbledhur sot për shpalljen e vendimit në procesin gjyqësor kundër dy të akuzuarve, Ljubi Boshkoski dhe Johan Tarçulovski. Gjatë kësaj seance, dhoma do të paraqesë një përmbledhje të shkurtër të përfundimeve të vetë, duke theksuar se kjo është vetëm përmbledhje dhe se versioni I vetëm autoritativ I përfundimeve dhe arsyeve të dhomës është aktgjykimi, kopjet të cilit do të jepen paleve në përfundim të kësaj seance. Dy të akuzuarit, Ljube Boshkoski dhe Johan Tarçulovski, akuzohen për krime që pretendohet se u kryen gjatë periudhës 12 dhe 15 gusht 2001, kundër shqiptarëve etnik nga fshati Ljuboten afër Shkupit në Republikën Ish Jugoslave të Macedonisë. Që do të përmëndët si Macedoni. Në akt akuz, pretendohet se një njësi policore e komanduar pre Johan Tarçulovskit hyri në fshat në mëngjes të 12 gushtit se antarët e kësaj njësie shtin dhe vran 6 banorë shqiptar etnik të pa armëtosur të fshatit, se ata keq trajtuan egërsisht 13 banor shqiptar etnik, 10 për të cilëve u rrahën sërish në një postblok policor në hyrje të fshatit edhe më vonë në stacionin policor Mirkovci në Shkup, duke rezultuar në vdekjen e një personi. Në gjithashtu pretendohet se antarët e njësisë policore qëllimisht u vun zjarrin së paku 14 shtëpive në fshat me pasoj dëmtime të rënda të këtyre shtëpive ose shkatërimin e tyre ose edhe dëmtuan shtëpi në përmjet granateve të dorës edhe të shtënëve me pushkë. Mëte pretendohet se në pas ditën të 12 gushtit afërsisht 90 shqiptar etnik që po iknin nga fshati u keq trajtuan mizorisht nga polici pre policëve të tjera në një postblok policor afër fshatit dhe më vonë në disa stacione policore në Shkup, në gjykatën e dytë të Shkupit edhe në spitalin e qytetit të Shkupit. Policia është element përbërës I Ministrisë së Brendshme të qeverisë Macedonisë. Natë kohë, Ljube Boshkoski ishte minister I brendshëm. Bazuar në nenin 7.3 të statutit të këti tribunali, miratuar pre Kombëve të Bashkuara, Ljubi Boshkoski akuzohet me arsyetim se si minister, ai ishte e pror I policëve që pretendohen se u kryen, se kryen krime. Por me gjitha të, kishte djeni ose kishte arsye të dinte çfarë kishin bërë ata. Ai nuk mori masa të nevojshme dhe të arsyeshme për hetim dhe për të mundësuar që ata të dëshkoheshin për krimet e tyre. Pretendohet se mosveprimi I tij vazhdoi deri në maj 2002 kur prokuroria e këtij tribunali njoftoi se ajo merrte përsipër hetimin e çështjes së Ljubotenit. Bazuar në pretendimin mbi përgjegjësinë e tij si e pror, Ljubi Boshkoski akuzohet në akt akuz
për së pari vrasjen e tet shqiptarëve etnik, shkelje e ligjeve dhe ose zakoneve të luftës, e njohur në nenin 3.1a të konventeve të Gjenevës të vitet 1949, këtu përfshien 6 individet për të cilët pretendohet të se u qëlluan me armëzjarri dhe u vranë në fshat, dhe personi i shtat i cili vdiq në spital prej rafjeve të pësuara në fshat dhe në stacionin policor të Mirkovcit. 2. Shkaterim pashkak të një fshati, duke u vënë zjarin së paku 14 shtëpive, shkelje e ligjeve ose zakoneve të luftës, dhe trajtim mizor të banorëve shqiptar etnik të fshatit në vendodhje të ndryshme të përmendura, shkelje e ligjeve dhe zakoneve të luftës e njohur në nenin 3.1.a të konventeve të Gjenevës të vitit 1949. I akuzuari tjetër, Johan Tarçulovski, akuzohet për arsye krejt të ndryshme nga Ljube Boshkoski. Johan Tarçulovski ishte polic me grad relativisht jo të lartë, i cili shërbente në trupin e sigurimit për prezidentin e Macedonisë dhe familjen e tij. Pretendohet se ai komendoi policët që faktikisht hynë në fshatin Ljuboten më 12 gusht 2001, se ai i udhëhoqi policët gjatë sulmit dhe ishte i pranishëm kur u kryen krimet. Në bazë të nenit 7.1 të statutit, ai akuzohet për urdhërimin, planifikimin, nxitjen, si dhe ndihmë dhe inkurajim të krimeve të kryera në fshat prej policëve, dhe gjithashtu për pjesëmarrje në një ndërmarrje të përbashkët kriminale me persona të tjerë për kryerjen e krimeve të njëjta. Në akt akuzë nuk pretendohet se ai mban përgjegjësi për veprimet e keqtrajtimit që pretendohet se ndodhen jashtë Ljubotenit. Që tribunali të ketë kompetencë për gjykimin e krimeve për të cilët akuzohen të akuzuarit, prokuroria duhet të provojë se në kohën e kryerjes së veprave penale të akuzuara, në Maqedoni ekzistonte një konflikt i armatosur. Prokuroria pretendon se prej janarit deri së paku në shtator 2001 ekzistonte një konflikt i armatosur i brendshëm midis forcave të sigurisë, ushtria dhe policia, dhe ushtrisë çlirimtare kombëtare shqiptare, referimi për të cilën është UÇK. Kjo pikë u kundërshtua fuqimisht gjatë procesit gjyqësor. Kjo është një çështje e ndërlikuar faktuale dhe ligjore. Dhoma ka shërtuar aspekte të rëndësishme të provave dhe ka parashtruar arsyetimin e vetë në aktgjykim. Si përfundim, Dhoma është e bindur se rreth gushtit të vitit 2001 ekzistonte një konflikt i brendshëm i armatosur midis forcave të sigurisë dhe ushtrisë qëllimtare kombëtare. Argumentet e prokurorisë dhe të mbrojtjes në lidhje me ngjarjet në Ljuboten më 12 gusht 2001 janë mjaft të kundërta. Mbrojtja argumenton se ngjarjet në Ljuboten ishin pjesë e një operacioni të ligjshëm policor në kërkim të antarëve të UÇK-së.
dhe për parandalimin e sulmeve të mëteshme të UÇK-s. Prokuroria argumenton se operacioni policor në Ljuboten dhe shkatërimi I shkaktuar nuk përbën operacion të ligjën policor. Nuk ishte përligjur pre domosdoshmërisë ushtarake se Ljuboteni nuk ishte pasioni UÇK-s dhe nuk përdore si bazë furnizimi e UÇK-s. Gjatë procesit gjyqësor, Dhomë dëgjoj mjaftë dëshmi kundërthënëse në lidhje me këtë pikë dhe pikat e tjera. Dhomë thekson se ajo konkludoj se disa dëshmit banorve të fshatit, veçanërisht në lidhje me pranin dhe veprimtarin e antarëve të UÇK-s në fshat, dhe disa dëshmi të pjestarve të forcëve policore dhe ushtarake në lidhje me këto ngjarje nuk ishin të ndershme dhe të besueshme.